ndryshe. Trafik, sepse të vetmit njerëz që mund të shoqërojnë gjatë kësaj mënzyre të përditshme jemi ne këtu në Top Albania Radio dhe ju mund të ju shoqërojmë juve për 2 orësht, nëse inshallah do zoti nuk jeni 2 orë në trafik, po paktën 1 orë do jeni, është sigurt. Apo të thënë, jo, ideja është që edhe nëse do jeni në trafik paktën këto 2 orë nuk do shani me libër shtëpie. Jo, po majtas djathtas, po do keni pak. Do të buzëqesh herë pas here, mund të gjesh pak. Po, do keni një vibe pozitiv sepse normalisht neve për këtë punë jemi orë ti. Por sot më ndryshe nga gjithë është Pat Pojana. Faleminderit, mirësevi. Çfarë do të thuash bamirësit? Ah, faleminderit bamirës. Faleminderit bamirës. Përshëndetje bamirësi. Sa kulturuar është ja. Unë thua që shpejt diçka që vjen taze. Taze. Po e pastaj duhet të thonë apo? Jo, jo, nuk do të thon tash sepse Jo, tash, se duhet të fuzmi këngë tash. Po si do të marrim frymë një herë të ulet çik bazë një herë. Tani mund të themi që urojmë sukses te kombëtarët sonë këtu ndeshje miqësore që kanë në Bullgarinë. Silvio Osta Murat. Mirjo ma se Silvio Osta Murat. Çfarë po më dëgjojnë veshët? Futboll Osta Murat. E po jo, një ndër gjërat më legjendare që ka sale. Është një komentator që nuk e di, nuk e mbaj më të mirë emrin, por e ka ritmin domethënë e komentimit, është pak a shumë si ai që më dërgove ti, po e ka kap topin. E ka marr. E pason. Gol. Do më bësh edhe mungesa energjisë. Do kemi një emision vërtet shumë të mirë sot, do kemi të ftuar një personalitet tashmë të artit të kërcimit, të artit të së fundit të koreografisë së fundit. Ah, koreografisë. Koreografisë së fundit. Wow. Ndërsa kush është kjo? Ndërsa vini. Ç'a? A nuk e di kush është ky? Kush është ky? Personi i kërcimit? Arçuna. Visi. Visi. Elvisi. Elvisi vet. Kujdes me mbje. Elvisi vet. Pupa e nënës. Elvis. Elvis pupa. Elvis pupa do jetë gjigandi. Por domethënë se ne ato të mirët i lëm për fund. Po do vi bashkë me balerinën. Mbasi festoj ditëlindjen e Filipit. Mbasi piu. Dhe në basi kape trafiku, DJ Vini sa po mbriti në studio. Mos më çaj kokën ti mua, gjava po shëndesim. Do të mbaj fjalën Visi, po ka DJ Vini, përshëndesim. Me që jeni në drejtim të punës, kemi çfarë të bëjmë tani aty do rish, mas xhambit. Nuk do të mbaj fjalën. Edhe Alisin e përshëndesim se po na bën ato video të bukura. Po, përshëndetje. Do të mbaj fjalën Visi sepse ka dhënë një premtim që do sidhi baklava në orën e dytë. Po, kështu tha. Baklava me kadaif. Me kadaif. Po balerina do vi apo do i vetë? Jo, balerina nuk vjen. E po mirë. Ai do ta lërm prova atë, të mësoj vetëm, Visi do vi këtu. Kështu që në orën 19 do kemi Vis Pupën me një intervistë ekskluzive sigurisht, por të mbushur me gaz hare edhe me gjëra interesante. Siç na ka hije. Tani do të përshëndesim në mënyrë veçantë Visianin. Visian? Me këngën që vini e ka dedikuar vetëm këtij. Por e gjithë shqiptarëve që po ndjekin këto momente. Ja pra, u rikthyem përsëri këtu në studion ton. Patjetër. Dhe ja ku jemi. Mora vesh një lajm shumë interesant. Ah, të lutem na thuaj. Është një burr i shkreti, ka 20 vjet martesë, do shkoj me vrapë ke gruaja, ka ngel trafik. Do të shkoj te gruaja, pse? Ka një kolege aty Mara që është vend para, ajo thot ec gadal të ndjojmë misionin. Është një shoqja Marës aty mbrapa. Maro Kapedani. Maro Kapedani, ç'është kjo këngë? Është këngë e një teatri. Po. Zoti ma, nuk e di, Adi Kaca Perlat veta, domethënë. Kjo ka e ka Mara shkurt kjo, se gjatë ka Mariselda. A Mariselda. Mara më interesant. Domethënë Mara i sugjeron zotris mos et shpejt. Mos et shpejt. Po zotria ska ku të kemi martesë 20 vjet ato më. Do shohësh gruën akoma ti. Zoti, jeni në rahat me ne. Ju përshëndesim, kaloni bukur me neve, po ashtu se dilet, ndërkohë që jemi shtrini se dilet, po shtrini se dilet, se do rrini gjatë të dashur, do rrini gjatë. Nëse ndeshja vazhdon të jetë 0-0,
Po, patjetër. Sepse kemi dhe ngjit në studion ton, por ne më pas pak do lidhemi me korrespondentin ton që kemi brenda në komentatorin sportiv. Do të kemi disa telefonata interesante. Po, patjetër, patjetër. Do të kemi live, takim live me ndeshjen. Shpresoj ta hapim. Pra, çfarë kishe ti për të thënë? Unë kisha shumë gjëra për të thënë, por shumë shkurt do e nis me këtë situatën që sapo solle në treg, ose në po. Është më tepër një letër shumë e shkurtër dërguar nga një dëgjues i rregullt, si doni ju. Po. Ore, ka një pyetje për ne. Ore, kam disa kohë që po më gryen si jashtë, në fakt, më gryen si jashtë. Jo, çka kishte? Çka kishte? Kohë. Kam disa kohë. Aha, kohë, okay. Që po më gryen si jashtë, një fakt. Aha. Pse çdo të martë mbas orës 6 i shohin njerëzit brenda makinave të qeshur dhe të lumtur? A keni një përgjigje? Jo, s'kemi përgjigje. S'kemi asnjë përgjigje. Kemi vetëm një pyetje. Ky është absurditet. Kjo s'ndodh asnjëherë aty, domethënë. Ky gënjen. Na kënaqim me këtë. Po çan to servilizma, Allah. To quhen vet skarkime. Domethënë ti je një hidraulik sot. Mirë, të dal tek plani ogurzi. Dike plan ogurzi. Plan ogurzi del apo ogurzi? Ogurzi. Më pëlqen që Salcano shumë i vëmendshëm ndaj zgjuarës shqipe. Del në dritë plani ogurzi i Federatës Shqiptare të Futbollit në emisionin ndryshe. Oh. Shi qenërët. FSHF-ja duke parë suksesin absolut e emisionit ndryshe në Top Albana Radio. Po? Vendosë ta bëjnë ndeshjen 16:08. Po. Ha qenërët. Vendosë mënyrën me skinë dhe abuzive orare në fillimit ndeshjes në njëjtin orar me emisionin ton. Aha. Top ket FSHF-ja. Turpi me Top Albana. Po ne kur të vija i Zotria, ti ja thoni dy fjalë. Ne jemi nuk ka interes. Ne do na dëgjojnë. Ne do na dëgjojnë. Kudo shkoj këto? Mara me këto 20 ditë që ka 20 ditë martu me Kontert. Madje çuna do i themi kuriozitet. Asani është për momentin që është në ndeshje, është me kufjen vesh dhe po dëgjon ndryshe. Pra sot se kam mirë fat. Të çad din gjithë Asani që ka bërë ato gola fantastik me atë majtën e vet shpërthyse. Po. Është miku i Visianit, kështu që është gigant, është gigant. Asani nga Visiani. Gol. Gol. Çan doli? Jo, më jot gol, ja fut kot. Ja futim kot. Ja ku e kemi përpara. O vini mos ta trëm, lutem. Do ta kemi. Se po edhe Bullgarin ku të mytemi pas e po. Ezër si dori fjala bullgar atë? Ja bullgar pa fare. O bullgar o i çfarë? O bullgar o i çfarë? Nuk e di s'ka, po fjala bullgar është vjen nga shqipja pra. Si nga vjen? Bullgur. M'fal, do të themi kurse. Bullguri është shqip? Shqip valla, bullgur. Bullguri hahet valla. Do të thosh bullgar. Bullgur vjen nga Bullgaria. Bullgur është shqip. Po, bullgur është. Ata na kanë vjedhur gjuhën tonë shqipe. Po italianisht e thon bullgurit. Po diu. Po pse çika shqipra? Po shnisën italianisht. Bullguri është italianisht, pane di. Bullguri është ai orizi, kështu që është si pak si paneroka italianisht. A ti bëni pyetjen ai qafe këtë, sa është një pyetje shumë inteligjente. Hajde. Po. Një pyetje tjetër vjen nga thellësia e malit. Thellësia e malit. Mali është emri i djalit që shkruan. Qemalit, ha? Sarsi ishte mal, domethënë. Nga thellësia e shpirtit malit. Ai pyet. Ore, po këto kombe që në flamurin e tyre kombëtar kanë si simbol luanin, si e bën shqiponin me duar? E para herë mendoj sa ata luanin si bën shqiponin me duar. Shumë shtete që kanë flamurin me luan. Po pse do të bëj shqiponin ata? Legend. Jo, është pyetje legjendare. Apo është pyetje për të futbe kjo? Nuk e di. 0-0 nesha. 0-0. S'ka sa thot. Shikoj. E di si është pyetje, di si në herë pyetje. Ata mund ta bëjë. Ata bravo. Po sale këto intervista ta këto që ishte i dërgojnë Adit mesazhin duke në herë si për shembull ekspozit pikturë në radio. Se nuk e kupton dot çka ka bërë. Me jemi kaq ngjit me kontarë sot që po luajmë të ndeshim miqësore me Bullgarinë. Vizian, ti çfarë mendon? Ne do zëm vend parë në grup? Shiko. Apo do kemi vështirë me këto dy neshë, s'do marrim as pikë. Jo, me palosën e parë. Domethënë duhet një skenar shumë i komplikuar që ne të mos kualifikohemi. Po. Dhe është vështirë të ndodhi. Me imagjino tash me dal 1-1 Poloni Çeki, pastaj ose 0-0. Por mendoj se neve e meritojmë vendin e parë dhe duhet ndër kemi raft, do bëjmë histori, më thënë. Kemi fituar me gjithë ta, domethënë. Dhe besoj se do të fitojmë edhe me këto dy, le të themi këto ekipet RM Ythjet që kanë mbetur. Ekipe modeste. Po. Na duhet vetëm një pikë, sido që dalim, vetëm një pikë na duhet dhe jemi të kualifikuar. Megjithatë, hidhemi tek pjesa tjetër sales, sepse emisioni do të shoqërojë edhe tema për emisionin që kemi zgjedhur në Tiranë. Po, atje, po atje. Megjithë zgjodhën ti temën, më zgjodhën. Shpërthe. Shikoj, do të them disa për sa i përket pikës, se disi thon pikës në filma pornografike. Jo. Nuk e di. Po piçkë. Jo, më jo. Korçari, korçar. Po jo, po korçar, po teksoje se mos kuptoj. Po e kanë vjedhur nga kohë nga korçar. U kënaqe nga gjithë kjo pritje që i bëm neve
samitit. Patjetër që u kënaqën sepse e morën vesh që vila e diktatorit do të kthehet në një qendër kulture fantastike. Mo pëlqeu ja, po vetëm se ishte shumë qytetarë ishin të pakënaqë, sa thanë pse këto shkallë të jashtme nuk i kanë bërë elektrike. Ku i shko menja shqiptarët? Mu më bërë për shtypje më fakt, si ka mundësi që Rama e takoj ka që ftohtë mikun ton dhe vllajin ton Albin Kurtin? Ftohtë e takoj? Jo ftohtë, po mu duk si të copë akulli. Po da ja, i nuk e priti fare në Kosovë. Qa të takoj të? A, pa, pa, pa. Shqiptarë jemi funda fare, me nërëve jemi. Kena dhe ne. Lali Eri sa sol një përgjigje për këtë që sa po the, për punë e shkallëve të piramidës. Qa thot? Nuk të e bëjmë ashensor, do vendosim një njëri ti majnë kurriz, zdo njëri që do të hypi lartë. Kurriz, ku ashensori më? Ku ashensori më, brënda? Kurriz me një njëri. Ashensor për shkallë shu, si teleferik? Ama ato shkallët që hypin lart. Do bëj një ashensor human. Do vendosim një person. Ashensori ikën lart poshtë, vertikalisht. Nga shkallët. Shkallët janë, shkallët janë. Shkallët po jashtë, po do vë një person ti mbaj njerëzit në kurriz pra, ti hypi lart. Hypi lart në kurriz. Pra, ashensor njerëzor zotri. E kuptua. E në këtë Suaz, Hallakatje dhe po, shpikesh, po. Ne themi të kalojmë te legjenda e popit. Dr. Dre, Snoop Dogg.